Gjykata e Tiranës ka caktuar masat për 4 dyshuarit për trafikun e 1 kg kokainë mes tyre dhe efektivin e operacionale servis shkurta. Vetëm për Enea Sulejmanin, kreun e transportit ndër qytet, as gjykata caktoi masën arrest me burg pa afat, ndërsa për 3 të arrestuarit e tjerë, Igli, Bega, Shkëlqim Osteni, dhe efektivin e operacionale servis shkurta u caktua masa me afat deri në 16 maj, kohë në të cilën prokuroria duhet të sjellë prova të tjera për të bindur gjykatën. Sulejmani nuk ishte i pranishëm në gjykat pasi vijon të jetë në spitalin e traumës, ndërsa përfaqësohej nga avokati i tij mbrojtës. Të pranishëm në gjykat, Shkëlqim Ostreni dhe Igli Begaj kanë kërkuar nga gjykata që të mos marrë parasysh dëshmitë paraprake që ata kanë dhënë në polici, me pretendimin se kanë deklaruar pa praninë e avokatit dhe nën trysni. Ata kanë pretenduar se nuk kanë lidhje me kokainën që ishte në makinën e Sulejmanit. Në të njëjtën linjë me ta ka qenë dhe policia operacionale servis shkurta. Ai ka mohuar përfshirje në ngjarje duke pretenduar se nuk është ai poseduesi i numrit britanik me pseudonimin Visi Pazarit, që kanë pretenduar të dyshuarit e tjerë. Po ashtu ai ka kërkuar lirim për shkak të problemeve shëndetësore që ka një nga fëmijët e tij. Ndërkohë avokati mbrojtës i efektivit Ervis Shkurta ka pretenduar se nga raportet e policisë nuk del që të përmendet emri i efektivit. Nga ana tjetër prokuroria ka kërkuar që t'i lërë në qeli, duke argumentuar se ka prova të mjaftueshme për të vërtetuar dyshimin e arsyeshëm. Sipas akuzës, gjatë hetimeve dy mujori janë përdorur dhe metoda speciale të hetimit, si blerje të stimuluara dhe përgjime. Aksioni i policisë u zhvillua të njëjtën në mbrëmje dhe në pranga ra kryetari i shoqatës së transportit ndër qytetas, Enea Sulejmani, i cili ishte shoferi i mjetit, u gjendej lënda narkotike. Ky i fundit tentoi të shtypte me makinë efektive të policisë, teksa u afruan për të arrestuar gjatë operacionit antidrog. Në këto kushte, efektivët e policisë kanë qelluar me armë zjarri, duke plagosur në këmbë në kushtet e vetmbrojtjes. Bashkë me Sulejmanin janë arrestuar dhe dy të rinjtë, Shkëlqim Ostreni dhe Igli Begaj. Antidroga e Tiranës i kishte prej kohësh në ndjekje këta persona. Tre të rinjtë dyshohen si furnizues kokaina.